Ngarkesa në këtë kamion ishte më e lartë se që duhej. Andaj përderisa po kalonte në rrugën Ibrahim Koliqi në Gjakov, të gjitha kablot i tërhoqi me vete. Nga vendi e lëkundi edhe një shtyllë elektrike që ishte shumë afër shtëpive. Kjo gjë i shqetësoi goxha banorët e kësaj lagje. Kjo është hera dytë që i kanë ngre dela të rrymës kamioni. Jemi shqetësuar shumë se murë dhe flaka, u tutën marrë dhe zjarë fiksat. Banorët bën me dije se disa herë kanë kërkuar që të rregullohen këto shtylla. Ne kemi bën një kërkesë para dy javëve, por nuk është ndërmarr kurrë. Është vendos vetëm një stubi betonit, por ndryshe nuk kanë marrë ndonjë lëvizje tjetër. Fatvarsisht, sot që është një ditë pushimi dhe këtu frekuentohen rreth 1000 nxënësa që shkojnë në shkollën Zekeria Regja, po sot ishte ditë pushimi dhe nuk ndodhi ndonjë fatkeqësi. Puni u doli edhe kompanive që këndej pari kanë të shtrirë rrjetin kabllor. Kjo ka ndodhur edhe para dy javëve diku edhe një herë njëti veprim. Nuk ka marr dikush përgjegjësi, nuk. Është dosh prap marr, domethënë mi rregullu. Për rastin u njoftua edhe policia. Kjo është një problem në vazhdimsi në plazhe, ka parregullsi të infrastrukturës rreth shtyllave, rreth telave të ndryshëm që ekzistojnë. Nuk ka lëndime përpos domethënë nuk ka lëndime, mirë po ka shumë shkakton edhe ndonjë pasoj tjetër në njerëz. Në kompaninë Servis Diki dhe Drini, që shkaktuan problemin, nuk deshën të flasin për atë që ndodhi të hënë në mëngjes. Për rregullimin e telasheve në vendin e ngjarjes, dolën punëtorët e Kecit. Por këta nuk bën zgjidhje afatgjate.